Eurodeputeti Hollandes Tisre u tendu ke folur për situatën në Kosovë pasulmi terrorist në veri tha se është e qarë se cila palë po e destabilizon situatën duke kërkuar nga bëjeja që të ndëshkoj Serbin. Pavarësish kritikave të shumëta për muajtë të tërë nga ana e parlamentit, sankcione janë vendosur vetëm dhe Kosovës dhe jonë dhe agresorit. shkakut kërësor të destabilizimi dhe provokimeve që kemi parë prej prekosh, deklaruj reuten i cili gjithashtu ishte i qartë në kërkesën e ti, duke thonë se bashkimi Evropian duhet të ndëshkojë Serbin. Unioni Evropian duhet të braktisë politikën katastrofale të pajtimit me Vucic sepse nuk funksionon. Sa erë Vucic është këthyrë nga Bruxelli në Beograd dhe me krenari ka të reguar se nuk ka firmo surgjë, komisioneri Varheli i ka shkuar në der me 600 milion euro. Kjo duhet të marrë fundë, deklarojërë u deputeti olandez. Prej utenë është më rëndësirë i këthimi në tyrezë të në dialogut, por vetën pasi të jenë ndalur provokimet. Zdo gjë që ndodhi jo vetëm gjatë javës e shkuar, por edhe në muajt pas marveshës orit, hy në listën e gjatë të provokimeve. Duhet kryuar atmosfera e dur që palë të ullin në një të rrujës rrish dhe të punojnë për normalizimin, në në vizor reuten si dhe kritikoj edhe e afert me Serbiz dhe Rusis. Si pas tita kimi i vuqish me ambasadorin rus në Beograd vetëm një dit pasulmi të Banskës, është reguës e presidenti Serb nuk e merë seriosisht bashkimin evropian. Kryetaria Partis e Partisë së Lvizjes së të Serbëve si dhe ish deputetja e Kuvendit të Kosovës, Rada Trajković, duke folur për situatën në veri të Kosovës, ka thënë se Milan Radojčić nuk ka mundur i vetëm të veprojë në Banjsk për të kryer sulmin terrorist dhe se atë e mbron në mënyrë të drejtë për drejt shefi i Bias, Bojan Dimić. Trajković gjithashtu ka insistuar që drejtimi i këtij institucioni të sigurisë duhet të ndryshohet. Nëse drejtimi i institucionit nuk ndryshohet, përgatituni që nuk do të stabilitet as për Kosovën dhe as për serbët në Kosovë Në bia është i nevojshëm një ndryshim shumë më i thellë që nën kupton ndryshimin e politikës, e cila do të kishte njerëz pro-europian të instaluar brenda sistemit dhe në Beograd e posaçërisë në sistemin e sigurisë. Pra njerëz që e kuptojnë sistemin e sundimit të, të drejtës së ligjit, kanë frikë tha ajo se tani për tani ky ndryshim nuk mund të ndodhë. Kujtojmë se më 24 shtator një grup i armatosur terrorist sulmoi policinë e Kosovës në banjës të Veçanit, duke lënë të vrarë shterin Afrim Bunjaku. Autoritetet e Kosovës akuzuan drejt për drejt Sërbin se qëndron të prapa surmi terrorist, nërsa krye krimineli Milan Aradojqic, njëri i besuar i presidentit Aleksandr Vucic, mori përgjëjsim për sulmin, u arestua, por u laj lirë 24 orë më pas. Vendet përndimore përfshirë shtetet e bashkuarat e Amerikës dhe bashkimin e Europian, e dënuan sulmin dhe kërkuan që përgjëjsit dhe dalin para drejtsis. Në anën tjetër, Serbia nuk u distancua nga sulmi, për kundra zi shpaldi ditë zi e komtare. Për e që kësaj, Beogradi zyrtar pas sulmit, dislokoj një numër të malë të trupave e ushtarake për gjatë kufirit me Kosovën. Kyve primi Serbis në ziti e reagimin e bashkësis në dërkomtare, të cilët kërkuan që me njerë të zvoglojt numër i trupa e ushtarake. Pas këtyre e thirjeve të qartat të ndërkomtarve, Beogradi u detyrua të njoftoj se kishtë e reduktimin e trupave ushtarake për kufirit me Kosovën. Në kuadrë të samitit të përtesit të Berlinit, ministra i ashtë me Gjermana, Nalena Barbok, ka folur për nxarit në kohë të fundit të vërit të Kosovës me ministrin Kosovare Donika Gorvala dhe ministrin Serb të jashtë me Vica Dacic në takimet të ndara. Ajo këpati një biset intensive dhe të hapur me Dacicin, bi mënyrat për të ullur tensionet pas për shkazimit të fundit të dhunës, e cila në drejtuar nda e ushtarëve të këforit, një mision u dhe heqru nga NATO. Ministra i ashtë me Gjermana kërkoj bashkëpunim në jetimin e sulmit dhe sharoj se qëndrimi i qeveris, serbe, Kundër dhunës e negociatave parsorë, si dhe negociatave pashësorë është qelë si përcesit të antërësimit në bejë. Gazetarja vlerëson se qeveria Gjermane në lidhje me qështën Radojqicit për presidentin Serb mund të përdora të qëquhet Tes Lakmus me pytit e tila si për shemplë nëse Aleksandr Vucic është i gatshëm të veproj kundur dhe eqësit të sulmin dhe policisë o Kosovës Milan Radojqic më dhe cilin si që vlerëson gazeta Vucic ka mardhenet të ngushta. Kujtojmë se mjesë të katër shtatorë një armatosur terrorist, sulmoj polici në Kosovës në bajsë këtë duke i lënë të vëra rështirë Afrim Bunjaku, Autoritetet e Kosovës kanë akuzuar drejt për drejt Serbin se që ndronë për për këti sulmi terrorist, dhe sa kërë kriminelli Milano Dojqic, njëri i bestuar e presidenti Serba Aleksandr Vucic, ka marrë për gjyrsim për këtë sulm, u arestua dhe u la i lirë njëse orë më pas. Gana tjetër Serbia nuk është distancuar nga këtë sulm, për kontra si ka shpallur dizien komptare, për të ndëruar kështu terroristet e vrarë. Përveç kësaj, Beograd për e zyrtar pas sulmi terrorist dislokoj një numër të madhë të trupave ushtarak për kufirit me Kosovën, Pas këtyre thirrjeve të qarta të ndërkombëtarëve, Beogradi njoftoi se ka filluar reduktimin e trupave ushtarake për gjatë kufirit me Kosovën.